Një ditë pas publikimit të dokumentit top secret të policisë ku Mark Froku akuzohet se ka fshehur në makinën e tij një person në kërkim, grupi parlamentar socialiste bën hasha deputetin e Pukës. Sipas socialistëve, Froku nuk është më pjesë e grupit të PS-s që nga janari 2014, ku refuzoi të kërkonte ndjes Josefina Topallit për një SMS ofenduese që kishte dërguar në adresë të saj. Zotëri, ti e di që s'është antari grupit parlamentar për socialistë? Edhe një herë tjetër. Deputeti Mark Froku ndonë se mori mandatin parlamentar në listat e partisë Kristian Demokrate që drejton, u bë pjesë e grupit të PS-s duke qenë edhe aleat me këtë parti, pavarësisht i sistimit të socializve se ai nuk është më pjesë e tyre në faqen zyrtare të kuvendit. Froku rezultoni 19-ti në listë. Dyshimet për një harresë në përditësimin e listës bien poshtë nga fakti se prej saj është hequr Tom Doshi, i përjashtuar nga grupi i PS-s vetëm pak ditë më parë. Një pjesë e kolegëve të tij të PS-s përsërisin versionin zyrtar të partisë. Mark Froku është pjesë e mazorancës, por nuk është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Rezulton akoma në faqen zyrtare të kuvendit si antar i grupit parlamentar socialist. Tani është një qëndrim publik i zotit Froku, ai është pjesë e mazorancës, por nuk është pjesë e grupit parlamentar të partisë. Të paktën unë kam kohë. Të paktën unë kam kohë që nuk e shoh në mbledhjet e grupit. Zoti Froku nuk është pjesë e grupit, keni harruar? Rezulton në lista zyrtare. Të tjerë deputetë socialist preferojnë të presin hetimin. Po ishte shtetet si brenda se kuptova unë. Sipas policisë po, pak sipas deputetit nuk ishte, sipas deputetit, unë nuk e di tash, të marrin vesh të vërtetën. A duhet larguar nga grupi parlamentar për këtë? Marrin vesh të vërtetën, nuk e di se kishte person të kërkuar, nuk e di. Nuk e di, edhe ju a e dini se kishte njëri të kërkuar? Policia thot po. Nuk e di, nuk është lejuar të kontrollohet makina në mora vesh nga policia, po jo se kishte njëri të kërkuar. Realisht si e shikoni qëndrimin që ka mbajtur zoti Froku? Në dytën natës unë nuk e di se si mund të ketë qenë ngjarja. Me në dijenin time çështja është në hetim. Po si e shikoni qëndrimin që ka mbajtur zoti Froku duke penguar arrestimin e një qytetari që ishte në kërkim nga policia? Po është në hetim, po ju them. Moralisht nuk ka një akt. Deputeti mban një qëndrim të tillë ndaj forcave të rendit. Nuk ka një akt përfundimtar verifikimi të asaj çfarë. Nëse rezulton e vërtet versioni i policisë? Po, lërin se duhet përjashtuar. Lërin nëset. Në qoftë se ka shkelje ligjore, dije se cilat janë hapa që ndërmerre. Në fillim vepron drejtësia, sigurisht edhe grupi. Zoti Froku e ka mohuar një versionin e policisë, ju i besoni atij? Edhe një herë se nuk... Zoti Froku e ka mohuar versionin e policisë, pretendon se nuk ka pasur asnjëri brenda në makinën e tij, ndryshe nga sa pretendon policia. A i besoni zotit Froku apo dokumentit zyrtar të policisë? Ka rëndësi fare se çfarë besoj unë, rëndësi kanë faktet edhe institucionet që e gjykojnë. Po jeni një deputete e Republikës. Unë kam kompetencat e mia si deputete, nuk jam as gjykatëse, as prokurore, as hetuese. Xhamal Çefalia bën sikur harron se ka marrë pjesë në të njëjtat mbledhje me Frokun dhe jep një interpretim alternativ. Duhet ta keni qartë nocionin e grupit. Grupi ka të bëjë me përkatësinë partiake dhe zoti Froku nuk dua ta paragjykoj, është kryetari një partie tjetër i cili ka një vendimarrje tjetër brenda strukturave të asaj. Nuk merr pjesë zoti Froku në mbledhjet e grupit parlamentar socialist. Nuk jam në gjendje të jap datën eksakte, gjithsesi këto janë gjërat edhe për ato që ju pretendoni për akuzat, janë gjëra që do vërtetohen nga organi akuzës. Të vërtetën duket se e pohon Ylli Ziqishti, që pranon se Froku është pjesë e grupit të PS-s. Mark Froku është pjesëtar i jonë, nëse është rast një orientim, po Marku unë nuk dëgjoj që të ketë gjë të tillë. Të paktën zyrtarisht, Mark Froku duket qartë se është ende pjesë e grupit parlamentar socialist. Policia akuzon se ka penguar arrestimin e një të kërkuari dhe tani mbetet kryetari Trama në mos të flasë, të veprojë.